Tirana do të pres finale në Conference League gjatë kësaj të mërkure, prandaj qyteti do të dorëzohet tifozve. Drejtori i policisë rrugore, Altin Çato, tha se zona brenda unazës së vogël do të jetë pedonale, vetëm për këmbësorët dhe do të ndalohet qarkullimi mjeteve. Po ashtu, prej ditës së sotme nuk do të lejohet asnjë mjet i tonazhit të rënd që të lëviz në rrugën Tiranë-Durrës. Durrës-Tiranë, Rinas-Tiranë, pjesën e Tegut në drejtim të Tiranës, Fushë-Krujës, Krahun e Vorës, pasi këto rrugë do të jenë të dedikuara vetëm për mjetet që transportojnë tifoz, që do të marrin pjesë brenda stadiumit për të parë ndeshjen, ose që janë organizuar për të ardhur e për të parë ndeshjen në fan zonat e përcaktuara. Pjesa e dytë e kufizimeve ka të bëjë me unazën e mesme, e cila edhe kjo do të dedikohet transportit mjeteve të cilët janë në dispozicion të tifozve të tyre ekipeve, ose të kësaj ndeshje, të cilët kanë destinacionin e përcaktuar. Është planifikuar në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, janë përcaktuar dhe parkimet për të shmangur çdo konfuzion. Po ashtu nuk do të ketë asnjë lidhje hyrëse nga unaza e mesme në unazën e vogël. Të gjitha rrugët lidhse do të jenë të bllokuara dhe nuk do të lejohet asnjë mjet për të hyrë. Do të lejohen vetëm mjetet që shoqërohen nga policia, ekipet, personalitetet VIP të përcaktuara nga UEFA, që do të shoqërohen me eskort të policisë, si dhe pjesa tjetër që janë me bileta do të hynë nga sheshi Shopen.